Partia Demokratike e Serbisë ka kërkuar që të anullohej vizita juaj në Beograd. Ndërkohë që duket sikur edhe ju keni një strategji të qartë kur takoni me zotin Vučić, ta vini atë në siklet. Ndodhi para 2 vjetësh, ndodhi në Tiranë, ndodhi edhe dje. Nuk kishte kufje, po kishte syze dhe vure shumë qartë që u vunë në një pozitë shumë të vështirë kur ju folët për Trepçën. Është strategji kjo apo ky është qëndrimi juaj? Nuk e vën siklet unë, e vën siklet tema Kosova, po është një siklet për cilin unë nuk kam një kur tjetër përveç se përsëritjes bindjes time që sa më shpejt ta njohim Kosovën, aq më shpejt do ikë dhe sikleti. Kryeministër, ndryshe nga vizita e 2 viteve më parë, ju e theksuat edhe në 2 takime që patët me Kryeministrin Vučić që ishte më ngrohtë. Në fakt, takimi sotëm në forumin ekonomik të tunonish u duk akoma edhe më ngrohtë. Sa do të ndikoj kjo dhoma ekonomike mes dy vëndeve për të rritur shkëmbimet tregtare, por edhe për të afruar më shumë dy vënde? U them që do ndikoj shumë zbatimi i planit veprimit për zerimin e shumë barierave që janë një problem shumë i madh për shkëmbimet tregtare. Dhe kjo është sfida e qeverive, nuk është sfida e biznesit. Ndërkohë që patjetër dhoma e tregtisë do të ketë ndikimin e vetë. Dihet botërisht që Serbia ka një model shumë të përparuar të dhomës së saj tregtisë. Është krijese një personazhi shumë të respektuar këtu, por që është respektuar edhe botërisht, që është kryetari i dhomës, i cili ka qenë edhe promotori i kësaj iniciative. Dhe ndërkohë ne kemi kaluar një inxhinieri për dhomën dhe besoj që edhe ajo do të jetë një ndihmës, por në fund ditës unë jam i bindur që Shqipëria do të bëhet gjithmonë më shumë një destinacion për sipërmarrjen dhe për turistët serb. Pasi keni parasysh që distancat që ata duhet përshkojnë gjatë verës janë shumë të larta në krahasim me distancën që do të mund përshkojnë për të ardhur në Shqipëri nëse do të plotësohet dhe objektivi për të pasur një aks rrugor që do të lidhi praktikisht Beogradin me Prishtinën dhe përmes rrugës Kombi pastaj edhe Durrësin. Dhe kjo do të ishte një risi që do të sillte shumë në zhvillimin ekonomik për të gjithë edhe padyshim edhe në marrëdhënies në vendet. Kjo diplomaci e drejt për drejt që ju bëni me zotin Vučić apo me Greqinë, si ndikon kjo në politikën serbe apo greke për shqiptarët e Kosovës të Preshevës? Unë them që ndikon pozitivisht. Ja thash për edhe intervistë për para me një televizion serbe dhe i thash kur isha këtu 2 vjetë në parë dhe u zhvilluja konferenca e nxehtë e shtypit, në basë konferenca e shtypit, pati një moment shumë vështirë, sepse nuk po komunikonim fare, dhe pastaj i thash kryeministit serb, në qovë se ti e beson vërtet atë që thua dhe unë mendoj që e beson që është kohë për ndërtuar një miqësi mes Shqipërisë dhe Serbisë që kalon nga ndërtimi miqësi mes nesh, atëherë jo vetëm që nuk duhet të reagosh sigur është fundi botës pse unë them diçka që ti si dhe kortë, po do të konsiderosh këtë shenjën më të sigurt të vullnetit për ndërtuar një miqësi mbi bazën e të folurit të hapur drejt për drejt dhe të parimit që të pëlqen së pëlqen e vërteta ime duhet ta respektosh si vërtetën time. Dhe dje, pavarësisht se reagimi
prap ishte me siklet, si do qoft, nuk ishte njësoj si do vjetën parë. Që do thot që ka një përparim në këtë çështje, si që ka një përparim dhe në pranimin, në mënyrën e pranimit të kësaj të vërtetë dhe nga mediat, dhe nga gazetarët. Unë kujtohet dy vjet më parë, kur duhet të flisem me gazetarët serbë, ishte njësoj sikur takoja antar partije të kryeministrit që ishin shumë të revoltuar me mua, ndërkohë që sot është ndryshe. Dhe është shumë rëndësishme që të vazhdoj të avancoj dhe të normalizohet në veshët e këtyre njerëzve e vërteta jonë, sepse ndihmon një proces që është herët e vonë, se vetëm këtë s'mund ta dim, me një fund të qartë. Nuk mundet dot që të kalojnë dhe 100 vjet tjera përkundrazi. Kështu që besoj që po, është një mënyrë që ndihmon edhe ndihmon udo dhe përgjithsisht bën mirë për shqiptarët, kudo ku janë. Takimi me e njëta gjë për shqiptarët dhe për shefës. Dy vjet më parë biseda ishte shumë e vështirë, sepse ai as duke pranon dhe do të që unë flisa për shqiptarët për shefës, që punë këti me shqiptarët për shefës, dhe një qytetarë serb, janë banorë të Serbisë, përsa sot e u takuam edhe me të, dhe realisht janë bërë disa gjëra pozitive dhe edhe atmosfera me shqiptarëve, përfaqësuesve shqiptarë për shqiptarët është shumë më pozitive në kuptimin që ka një shpresë se gjërat do të përmirësohen. Kështu që është merit e zotit Vučić apo elitat këtu po ndryshojnë diçka në mentalitetin e tyre të menduar për shqiptarët? U mendoj opinioni im edhe le të themi respekti im për të lidhe me faktin që ai po bën një përpjekje reale për të aspostuar gravitetin e pushtetit në Serbi nga ardhmja. Është një vend që e ka pasur gjithë jetën e vet gravitetin e shkuar. Dhe kjo është diçka pozitive. Sigurisht që duke e parë me sy tona, të interesave tona, të plagëve tona, të shkuarës tonë, kjo është një gjë që ne do të dorim të ishtë zhvilloj me një amplitud shumë të fort, me... por duke u vënë në pozitën e ti, është diçka pozitive që pa tjetër duhet respektuar, besoj. Zërana, ju e thatë, po, a mund ta specifikojmë pak që keni pasur sot një takim të dytë me profesorësit e Preshevës edhe në pranitë të zotit Vučić. A është folur konkretisht për projekte aty? Po, pa tjetër. Ata djekin kemi diskutuar për isa çështje. Së pari është vënë vit çështja e njohjes diplomave dhe funksionon tani normalisht me vështirësitë që ka burokracia, po jo më me për arsye politike. Pra diplomat njihen dhe si thuash njësohen normalisht. Është problemi i teksteve, kemi rënë dakord që të shfrytëzojmë tekstet tona të Shqipërisë dhe kryeministri ka dhënë dakordsinë, sepse kam folur me të dhe djenë takim për parë se të takosha me profesorit shqiptarë Preshevës, pra tekstet tona ne do të mund t'i qojmë, sepse Preshevës ka probleme me tekstet. Është folur për një problem tjetër shumë të rëndësishëm që edhe kanë lidhë me disa ndërmarje të vjetra që nuk janë privatizuar dhe që ata i shohin me shumë drejtë si një potencial për punësime të tjera të tjera. Dhe ministri u ka shpjeguar se si do të veprohet dhe ndërkohë i ka garantuar që për çdo investitor që do të investojë në Preshevë do të ketë 50% subvencion në momentin e parë nga qeveria serbe.
është folur për ashtu, unë me ta, në fakt, jo, sot, për disa njagzime që vizis komunave të Luginës dhe bashkive tona për të letësuar pastaj projekte për bashta financimi në kuadrin e shtrirjes rilindjes urbane që ka kriju shumë impact pozitiv, ka kriju shumë impact pozitiv në perceptim në atë zonë. Edhe një pyetje, në qoftë se mirën, kam pasur një takim ministrat e energjisë në Sarajev dhe kam dalë me një vendim për t'i kërkuar Serbisë që të zhbllokojë linjën e interkoneksionit. A është folur me zotin Vučić? Pati dhe ka qenë tema kryesore e bisedës time, edhe dje, edhe sot, edhe me drejtoren e Renarit Bankës Botërore përsëri, dhe për mua ishte vazhdim sepse këtë gjë e diskutuar në Paris. Sigurisht që kjo që kam dhënë trepshë nuk ndihmon në kuptimin, por ai ka rikonfirmuar vullnetin për gjithë një zgjidhje sepse nuk është kaq e thjeshtë në kuptimin e këtyre jo tonin, pasi është e lidhur edhe me marrëveshjen më të gjerë brenda kornizës dialogut për energjinë. Nuk është thjesht dhe lidhet dhe me antarësimin e Kosovës në një institucion ndërkombëtar të energjisë, që do të thotë që dialogu duhet, sepse nëse ne bëjmë të fortin në distancë, kujtojmë se fitojmë një duel me Beogradin, po në fakt lidhim edhe këmbët tona. Dhe Kosovës i duhet energjia, i duhet interkoneksione që të funksionojë. E pra si zgjidhet kjo, duke kthyer kurrizën njëri tjetrit, edhe duke mbajtur fjalime që për fat keq po bën gjithmonë më rëndom fjalime që ja mbajnë njëri tjetrit për treguar se kush është patrioti më i madh me tendencën që të manipulojmë sa më shumë njerëz për vota apo për të bërë gjëra konkrete për njerëzit. Kosova e bojkotoi këtë përmendje të ndjeshëm. Keni një mesazh për? Unë nuk kam asnjë mësim për të dhënë dhe asnjë këshill të pakërkuar për askënd, aq më pak pastaj për leadershipin në Kosovë që është që nuk është as i paralelizueshëm dhe as aq më pak i anashkalueshëm një proces që është radhëpar procesi i leadershipit të shqiptarëve të Kosovës në këtë dialog. Unë thjesht them që duke qenë fitimtarët e luftës dhe duke pasur avantajin e madh moral të fitimtarit, ne jemi ata të cilët jo vetëm nuk duhet i shmangemi asnjë mundësie për të komunikuar, por duhet të krijojmë sa më shumë mundësi për të komunikuar, sepse s'kemi asgjë për të ulur kokën, ndërkohë që kur nuk komunikojmë, jo vetëm që nuk sillemi si fitimtar, por krijojmë hapësira për të kundërtën asaj që mendojmë. Pengojmë një proces që në radhëpar është proces që në intereson ne. Pengojmë një proces që në radhëpar do shohim si proces që është për njerëzit tanë. Është për familjet, është për ata që duan një ekonomi më të mirë, është për ata që duan një punë, e kështu me radhë. Nuk është proces që politika mund të mbari, të mbylli në salë dhe parlamentit dhe të kthej në arenë, për të kasafytur mes veti se kush e do më shumë Kosovën, kush e do më shumë Shqipërinë, kush e do më shumë Flamurin. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë ka gjithë këto probleme sepse është një dialog për një proces real, paqe. Po të mos i kishte ato probleme, do të thotë që nuk do ishte një dialog për paqe. Dhe dialogu për paqe, kudo është i vështirë, është
i rrezikuar çdo gjë se do Evropën mund ta kthej në një pik ku duket sigur kthehesh qimit mbrapa. Kështu ndodh kudo, kështu ndodh gjithmonë. Kështu që s'është as pak çudi që gjëra shumë të vogla mund na krijojnë ndjesinë që gjithçka që ndërtuam i ku kot. Po në fakt s'është kështu. Petrit Selimi nga Partia Demokratike, që i ka shkruar një artikull të fundit që shprehet kundër jush, ndoshta ai ka shkruar me lejen e mikut tuaj, presidentit Faqi, ku ai thot, a mos vallë një rënjë në Gratskë në Serbë, rruga Nish-Tiranë është pretekst. Pra punës nuk e njofë këtë Petrit Selimin edhe nuk çuditën fare, përkundrazi i përgëzoi çdo Petrit Selim që shkruan mendimin e vet, sepse jetojmë në një vend në hapësirë shoqëror Zotit të lirë, ku nuk ka censur as nga partia, as nga Serbia dhe i uroj sukses Petrit Selimit dhe gjithë Petrit Selimëve të tjerë dhe të shkruajnë çfarë tu vi përmbar. Për sa më takon, unë do vazhdoj të bëj atë që mendoj se është gjë më e mbar për shqiptarët e Shqipërisë dhe pa tjetër kur flasë për Kosovën dhe për shqiptarët e Kosovës. Pastaj, historia do gjykoj edhe mua dhe Petrit Selimin që ose da mbaj mëndë.